Përshëndetje miq. Sot jam dalë në bashkë dhe këtu kam fafarona. Është komplet kjo. Edhe unë këta fafaronat i boj për restorante, kështu do më thoni shti, edhe mi lypin shumë, i boj me porosia. Jam fafarona shumë të mirë, kam edhe kështu, kam edhe të verdh, tri loje, kam edhe pa djeks. Tash na doj me i hek do, edhe doj me i tregu se qysh ishtim na. Do von këtë kjo orë është që i mbjelli unë edhe me i qoj me porosia në restorante, do më thonë. Tash, jeni këtu me dalë në apet. Unë këtu i kam marrë vetëm pak sa m'jau tregu juve që shme i bo, sepse ne i boj me shumic, i boj me tegullat mdhaja. Këtu i kam pastru. Këtu kam 700 ml uj, i ftoft është. Gjus gotet e qajt ufëll. Ufëll duhet gjithmonë ma shumë për fafarona, se i ban me të fort. Një luk të mes me sheqer. Një luk gjelle krypt të trash për turshia. Po, shpesh herë nëse i dojmë në mua kur të mi lypin për restorantet mdhaja, mi lypin me i hel edhe konservans edhe vinobrand, do më thonë sepse ju vyn me i lon me të fort edhe me gjatë. Dihet se konservans edhe vinobrand i man me të fort. Për atë arsye kush mi lypi i hedhi. Po, nësot përbëj pak konservans, pa kur gjohet të thjesht, po që bohen shumë të mirë edhe më i me thonë për një vetë janë shumë shumë të mirë, nuk prishën heq. Tash vazhdojmë se pari. Me tegull, kështu kjenë të vogda. Se pari vazhdojmë edhe, ja hekim bishtat që janë të mdhaj. I palojmë mirë, që të duke pak mirë. Kësi loj. Kështu. Me i palu me mirë. Sa të nxanë. Jo dhe me i ngulfat ashtu shumë, po me i lonë hapsirë edhe për uj, edhe për me pas hapsirë matë madhe duhet. E tash, këtu i kam palushtut që të duken me bukur. Si loj. Tash këtu e marim ujin. Edhe i hedhim krypen, sheqerin, edhe ufullin. Edhe duhet ta tretim mirë, ta përzijej mirë. Une qatë shumë që e patë edhe ju sa so shumë kom atje, që më duhet edhe punëtor shpesher me pagu për me i hek, edhe qatë shumë kom kërkesa që nuk kom fafarona për me i jep restorante, se vetëm restorante ju shes dikund. Për një muj komplet mi marrin, edhe mi marrin me shumit sepse i lojnë, se këta ka një gjatësit gjatë.
i marrin shumë edhe i lojnë aty vetëm për me i pas, se bojnë shumë shumë mirë edhe e kem shumë, është kjo farë shumë e mirë. Ta është ja hedhim ujin. Unë ujin e kam bo për dy kësin, do më thonë, për dy tegla të vogla. Edhe tash këtu për një muaj nuk duhet me i qelë heqë, edhe unë i fust i kam, e kam një magazin aty që është eftoft edhe erët edhe i lanë ashtu. Edhe këta për një muaj nuk preken heqë edhe bëhen shumë shumë të mirë. Këta shkojnë tash duke u zbardhë. Kjo është receta ime për ju sot, Fafarona Turqi, që ne kultivojmë me shumicë. Mos harroni subscribe, faleminderit shumë.